Në Luiziana mund të gjeni shumë liqene piktoreske, por njëri prej tyre spikat ndër të tjerët. Ky liqen i thellë është i qetë dhe i bukur, por origjina e tij është e lidhur ngushtë me historinë e një fatkeqësie në shkallë të gjerë që ndryshoi të gjithë ekosistemin, një katastrofë që njerëzit arritën të mbijetonin mrekullisht. Dhe kjo fatkeqësi ndodhi për shkak të gabimit të vetëm një personi. Për të zbuluar historinë e pabesueshme të liqenit pinjor, do të duhet të kthehemi pas në kohë, më shumë se 40 vjet më parë. Përpara se të filloj me këtë video, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e ziles që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Pra është viti 1980, herët në mëngjesin e 21 nëntorit. Disa punëtorë fillojnë turnin e tyre dhe vazhdojnë kërkimin për naftë. Shpimi një pusi nga një platformë nafte në mes të liqenit të vogël pinjor është një pjesë e rëndësishme e këtij procesi. Thellësia e këtij liqeni është rreth 3 metra. Nëse një i rritur qëndron në fund të tij dhe ngret duart lart, gishtat e tij do të arrijnë në sipërfaqen e ujit. Në fillim gjithçka shkon pa probleme, por më pas shpimi ndaloi. Duket se pajisja ishte bllokuar në fund. Punëtorët përpiqen të çlirojnë pajisjen, por nuk ja dalin dot. Motori mbi ngarkohet dhe njerëzit dëgjojnë disa kërcitje që vijnë nga poshtë. Në këtë moment, e gjithë platforma fillon të anohet drejt ujit. Punëtorët në platformë kuptojnë se diçka e tmerrshme po ndodh, kështu që vrapojnë për në breg. Një xhëmim i fortë vjen më pas. Platforma naftë nxjerrëse kolosale prej 5 milion dollarësh me lartësinë e një ndërtese 15 katëshe pofundoset ngadalë në ujë. Por thellësia e liqenit nuk është më e madhe se një ndërtesë një katëshe. Si është kjo e mundur? Imagjinoni që uji të largohet nga vaska juaj përmes vrimës së kullimit. E njëjta gjë po ndodh me liqenin tani. Shpimi ka hapur një vrim të vogël në muret e një minjere kripe, tunelet e së cilës kalojnë nëpër shkëmbin që ndodhet nën liqen. Dhe tani miliona litra ujë po derdhen në këto tunele. Presioni i krijuar është 10 herë më i madh se ai në një rrymë zjarfikësie. Minatorët mësojnë për fatkeqësinë ndërkohë që uji po vërshon tunelet. Ata po përpiqen të evakuohen nga minjera. 50 njerëz po dalin nga minjera nëpër ujë dhe baltë, duke përdorur karrocat e mineraleve. Një ashensor i ngadalt mund të ngrejë vetëm 8 persona njëkohësisht. Duhen 7 rrugë për të evakuuar të gjithë minatorët. A mund të imagjinoni se si njerëzit në fund të linjës ndiheshin? Përmbytyja shkatërruese është pas jush, dhe disa 10 njerëz me një ashensor të ngadalt ndodhen përpara jush. Fatmirësisht, të gjithë personat arritën të shpëtojnë. Uji është vendos ajrin nga minjera duke e ngjeshur atë. Fillimisht depërton tek të gjitha tunelet dhe më pas del nga toka në formën e gejzerve. Por fatkeqësia nuk mbaron me kaq. Një vorbull e madhe formohet në mes të liqenit. Vrima po zjerohet, duke tërhequr më shumë ujë brenda. Toka rreth liqenit fillon të shkërbonqet dhe të bjerë brenda. Së bashku me tokën, vorbulla tërheq 11 anije naftë mbajtëse, një remorkator, të gjithë platformën e naftës dhe shumë pemë. I gjithë plazhi rreth liqenit zhduket. Ka aq shumë ujë në shpellën e kripës sa drejtimi i rrjedhës së lumit më të afërt ndryshon. Tashmë, jo vetëm liqeni, por edhe uji i zonës përreth po përmbyt minjerën. Vorbulla vazhdon të zjerohet. Nga ana mund të shihni formimin e një ujvare masive me një lartësi prej 50 metrash. Kjo është lartësia e një ndërtese 16 katëshe. Në këtë moment, është ujvara më e lartë në Luiziana. Për fat të mirë, shkatrimi nuk zgjat shumë. Kan kaluar 2 ditë. Minjera është përmbytur plotësisht. Vorbulla është zhdukur dhe uji është qetësuar. Disa ditë më parë ishte një liqen i cekët. Tani, liqeni ka një fund të ri të vendosur në një thellësi prej 60 metrash. Kjo ndryshon ekosistemin përgjithmonë. Aty shfaqen lloje të reja peshqish dhe kafshësh. Kompania e shpimit pagoi një gjob prej 45 milion dollarësh për të kompensuar dëmin e të gjitha ndërmarrjeve të përmbytura. Sigurisht njerëzit hetuan për shkakun e kësaj fatkeqësie. Doli që inxhinieri kishte bërë një gabim në hartë. Ai përdori llogaritë të gabuara për të zgjedhur koordinatat e shpimit dhe arriti në minjerën e kripës. Por ekziston edhe një liqen tjetër me një vrim të madh brenda tij dhe është gjithashtu artificiale. Por këtë herë, njerëzit e krijuan atë me qëllim. Mirë se vini në liqenin Berryessa në Kaliforni. Më parë kishte një qytet të vogël bujqësor të quajtur Monticello pranë liqenit. Në shekullin e kaluar njerëzit ndërtuan një digë këtu, por gjatë sezonit të shirave, niveli i ujit në liqen u ngrit dhe u derdh mbi skajet e digës. Uji përmbyti tokën dhe rrugët. Mund të mendoni se ata duhet ta bënin digën edhe më të lartë për ta zgjidhur problemin apo jo. Kjo është mjaft logjike, por inxhinierët menduan diçka më të mirë. Ata hapën një grop pranë liqenit dhe e mbuluan me beton nga brenda. Duket si një tunel i gjerë rrethor që çon në thellësi të nën tokës. Gjatë sezonit të shirave, niveli i ujit rritet mjaftueshëm sa të arrijë gropën, dhe në të derdhen miliona litra ujë. I ngjan një vrim me gjigande kullimi në banjë. I gjithë uji që hyn në vrim udhëton përmes një tuneli horizontal dhe derdhet në gjirin më të afërt. Kjo është një shpikje efektive dhe praktike dhe një atraksion i shkëlqyer për shumë turist.
të apasionuarve pas skateboards, gjithashtu pëlqen të rrinë këtu. Kur niveli ujit është i ulët, ata mblidhen në gjirin afër vendit ku rrjedh uji. Tuneli Rumbullakët është një shesh lojrash i shkëlqyer për skateboardin. Po shkojmë në shkretë të tjerën e Jemenit, atje po kërkojmë gjithashtu për një grop, por këtë herë pa liqen. Kjo vrim, sa një fush basketbolli, është në mes të shkretë të tjerës. Shkencëtarët ende nuk e dinë se çfarë ndodhet në fund të vrimës, apo çfarë ka formuar atë. Por vendasit janë të sigurt se kjo grop është një portal drejt botës së nëndeshme, ku jetojnë shpirtrat e këqij. Edhe nëse nuk i besoni të gjitha këto, vrima gjigande në Jemen sërisht mund t'ju trembë. Ndonjëherë tinguj të çuditshëm, të frikshëm vijnë nga thellësia e kësaj humnere të zezë. Dhe gjithmonë ka një erë të pakëndshme vezësh të kalbura që vjen prej saj. Vrima është aq e errët sa thith rrezet e diellit. Ju nuk do të shihni asgjë, edhe nëse drejtoni një elektrik dorë brenda. Njerëzit e kanë studiuar këtë vend me ndihmën e lenteve të fuqishme optike dhe dronëve, por ata nuk mund të shihnin asgjë përveç errësirës së frikshme. Nga largësia ky vend duket si një copë boje zezë në mes të një kanavace me rër të artë. Edhe tani, vrima gjigande në Jemen është një nga vendet më pak të studiuara dhe misterioze në tokë. Por kohët e fundit, një grup njerëzish të guximshëm zbritën në fund. Ata gjetën stalaktite, gjarpërinj, madje dhe ujvara. Shkencëtarët po përpiqen të kuptojnë se si u shfaq vrima dhe sa e vjetër është. Disa thonë se gropa është shkaktuar nga punimet e ndërtimit, kur gjeologët po shponin tokën në kërkim të mineraleve. Sipas tyre, procesi i shpimit bëri që sipërfaqja e tokës të shembet. Dhe tani, le të vizitojmë një tjetër vrim të famshme të fshehur në një sasi të madhe ujë. Është kanali Mariana. Ky është vendi më i thellë në tokë dhe është i vendosur në oqeanin paqësor perëndimor pranë ishujve Mariana. Është një vend aq i thellë sa mund të vendosni brenda një Everest e gjysmë. Për të zhytur në fund, do të keni nevojë për pajisje speciale që mund të përballojnë presionin intensiv të ujit. Duhet të jetë një ndërtese e fortë me një furnizim të bollshëm oksigjeni. Është e shtrenjtë, por udhëtimi ia vlen. Në kanalin Mariana, ju mund të takoni krijesa unike të çuditshme që nuk do t'i shihni kurrë në sipërfaqe ose në ndonjë rajon tjetër të oqeanit. Këtu jetojnë karavidhe toksike dhe mikroorganizma që ushqehen me një substancë që duket si vaj. Mund të takoni peshq me trup transparent dhe të shihni skeletet dhe organet e tyre. Por ndërsa ju ndodheni atje, me anë të një ndërtese të ndërtuar me disa shtresa metalesh, shtypja e ujit këtu është aq e madhe saqë mund ta sheshojë tërësisht një makinë të zakonshme. Ndërsa këta peshq me trup të tejdukshëm notojnë sikur ndodhen në ndonjë pishinë, në një farë mënyrë, duke mos u ndikuar nga shtypja ekstreme që ekziston në pikën më të thellë të planetit. A do t'ju pëlqente ta vizitonit kanalin Mariana? Na tregoni me anë të komenteve dhe bëjni subscribe kanalit për videot më të reja që ne postojmë.